Gomari dhe cjapi, fabul. Shikon cjapi një gomar dhe filloi që ta tallë. Je lugat përmbi lugat, si shejtan me vesh të gjatë. Koka e madhe shumë e rëndë, si ta mbajnë ato këmbë. Veshgjati është gomar, por mendoni se s'di të tallë. Nga skilja turi ndryshuar, mendoj se është më i zgjuar. Sa keq më vjen more cjap, ti i ke brirët të gjatë, edhe mjekrën, shkencëtari, por nga mendja je tru kali. U hodh cjapi. Ti i shan kalin? Më i bukuri, më i larti, atij kalorësi i fërkon kokën, ti je një fshatar i moçëm. Po, mor cjap, ti ke parë vetë. Asnjë kalë në parlament. Kostandin Vogli, Fabula.